Kryeministri Sali Berisha ka parashtruar politikën e qeverisë që ai drejton për mandatin e arshëm 2014-2016, e cila do të bazohet në vazhdimsinë e rritjes së pagave dhe pensioneve, kompletimin e të gjithë infrastrukturës rrugore, mbështetje fuqishme për institucionet e pavarura në luftën kundër korrupsionit, në klimë më të mirë të biznesit, si dhe mbështetje në të gjitha aspektet për fermerët shqiptar apo mbajtje nën kontroll të borxhit. Gjatë mbledhjes së qeverisë, kryeministri premtoi se qeveria do të konsolidojë më tej suksesin e reformave të realizuara me një politikë në shërbim të qytetarit dhe të zhvillimit të vendit në çdo fushë dhe në çdo aspekt. Në mandatin e ardhshëm, qeveria zotohet për një politikë e cila do të garantojë stabilitetin makroekonomik të vendit. Do të vazhdojmë me vendosshmëri rritjen e rrogave dhe pensioneve për sa kohë do ta votojnë qytetarët shqiptar e do të kompletoj të gjithë infrastrukturën rrugore të vendit. Do të investoj bindshëm në sistemin e arsimit, me një përparësi të madhe dhe kujdesin shëndetësore cilësinë e tij. Do të bëj gjithçka për një zhvillim të mjedisit dhe sot ka zhvillime shumë të rëndësishme për mjedisin, zhvillimin dhe mbrojtjen e tij. Do të mbështes fuqishëm institucionet e pavarura në luftën kundër korrupsionit, krimit organizuar dhe konsolidimin e shtetit ligjor, theksoi Berisha.